Zëti Kurti, tri herënditi ka qëndrimet e ndryshme. Pozicionin që farër Zëti Kurti, sot kur të folë di edhe në koftë të rashi, unë e këthej kryt me këqyra për më sërpi. Cili asociacion, unë mendoj që do tjetë një bombe kur disur mrana Republikës Kosovës. Me që thëtë, Zëti Haradinaj, kriministi ndonjëherë njëherë dhe po thëtë endë nuk e ka pranuar për fundimisht, sepse për, e, një farëfur me ka kurzu me onë të në nëshkrimit. E, nëse e shenë i Zëti Kurti, tri herënditi ka njerë thotë se kumë pranu, masa ne i delë të thotë unë e kumë pranu, pa adhi i se ka pranu, masa ne i thotë unë i takova për zbatimin e marveqës së asociacionit, pas taj fil ma vonë thotë, jo një akoma se kemi pranu, se pa e në nëshkru nëse kemi pranu, do me thonë, unë pozicionin që farë, zëti kurti, sotë kur të folë di edhe në koftë të rashi, unë e këthej krytë me këqyra po më stërpik. Do me thonë, qa që pak i besoj, shka folë zëti kurti, sotë edhe nëse thotë, o ka bjëshi, këthej krytë të nalë këqyra po se është jashtë, dhe me thonë, edhe i ka hupë rruga në borë, nuk edhe në mas, as, as ku është, në që disin dhe pëtet pozitës, që heshtin, edhe e shojnë që është është, është një, një dëm historik që ju ka dëmë i ardhë Kosovës, edhe i mbyllin sytë para kësaj situatë pak është të që deqme. Dhe me thonë, këtu nuk bëhet lafë për një kryeminisër, ose një asociacion të një kryeminisër, për bëhet lafë për Kosovën, e, i, cili, i cili asociacion, unë mendoj që do tjetë një bombe kërdisur mrena Republikës Kosovës. Në me thonë, sepse të ne për ju jepim fuqi ekzekutive, një far mini Republika Serbska është ka ndonë në Kosovë. Me gjithë këtu kritika që keni Zotë Aradinaj që pretendoni se do të jasel këtë dame Kosovës, a do t'a pranohet këj asociacion, apo do të kundërshtuhet nga gjitha partit parlamentare? Ne pej fillimit i kemi dhënë për krajët dialogët, me thonë, edhe pëse si alianës kur s'kemi marë pjesë dhe s'kemi pasë obligime. Pej kohës, Zotit Shala, nëse ju kujtojt edhe vetë, zotin shale, a kemi të rhek për dialogut pikrish për marveshën e asociacionit edhe mi dal për i tavolinës dialogut, se mi konë pak në aqën. Ne i kemi dho për kraja marveshës madhe i kemi thonë, me një ojën reciproke. Në këtë statut nuk për shije që ka një një reciproke. Logika se një ojën de facto, një ojën de juro, nuk ka de facto, Serbia lypë një ojën de facto. Ne do të kërkojmë një ojën reciproke, de juro, kemi shkëmbim dhe atek, kemi marveshe për njojnë reciproke. E ajo nuk e gjithëton këtë marveshe. Shumë për i që e kanë kan pru situatën e Kosovës më arë këtë propozem, është pikrish përshka kryet një nëqësi zotit kurti. Pej që shorit vitit kalumë kër filloj historia me targat, që tha dhe në ora 12 dhe ashtu dhe i kështu, e që i refuzoj e që i shtini Kosovë nërë sankcione, e që i prishi mardhanjet me meçtanu, në mendoj që historia është e për afert në Rambojen, kur, kur në atë kohë Miloševiqë i se cili propozemi dytë i ka orë ma i keqë, ma i keqë, ma Në jemi në fazën finale, kur ky propozemi me ndoj që është ma i që i ka orë Kosovës, pikrë për përshka kësi e leve të zotit kurdi, sepse kënë nuk u konë bashkëpunus me ata që e kanë shkru. Në ne kemi thonë pe fillimit, ne të jepim për kraju, ullu Amerikan, me Amerikanë, ullu me bashkimin e Europianë, ma me Gjermaninë dhe Fransën, idet se që është duhet me ardej të zbatimi kësa e marvegje, po jo me e pritim me të ardi gachem, e ta shmina me shku edhe njëherë një, një rin negocijmë për këtë asociacionin fjallë që ka po flasim. E mendoj për këtë arsye, unë jo me rezervu me folë se cili do tjetë qëndërimin të armen rëth kësa e teme. Unë, pra po thëmë është mëndem personal, mendoj që është një propozim katastrofal për Kosovë.